Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma dhe mirë se vini në televizionin Adrianet. Jemi këtu në emisionin Horizont dhe të ftuar sonte kam Irma Gjinajn, eksperte ligjore pranë fondacionit së bashku. Irma, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Të nderuar teleshikues, në jetën tonë të përditshme, ne të gjithë, qoftë në aspektin personal, si njerëz, po themi individ, qoftë edhe në aspektin si shoqëri, si institucione që na përfaqësojnë apo që i zgjedhim, ne të gjithë përpiqemi që jetën tonë ta bëjmë më të mirë, jetën tonë ta bëjmë sa më komode. Ndoshta në kapacitetin tonë individual, ne përpiqemi për veten tonë, duke harruar ndoshta të tjerët. Sa i përket institucioneve, sa i përket shoqërisë në tërësi, e cila bën po të njëjtën gjë, është pak, po themi, e palejushme që shoqëria apo institucionet të mendojnë vetëm për disa dhe jo për disa të tjerë. Pra, gjithë përfshirja, po themi, është kushti domosdoshëm ose diçka e pritshme përsa i përket sjelljes dhe veprimeve dhe projekteve që zbatojnë institucionet kudo, në nivel vendor apo qendror. Dhe kjo vlen edhe për Durrësin dhe për bashkinë e Durrësit dhe për, po themi, gjitha institucionet në nivelin lokal. Tani, sa, po themi, i mirë është qyteti i Durrësit dhe e gjithë rajoni, e gjithë bashkia? Sa jo u vjen në ndihmë qytetarëve të vetë? Sa bashkia e Durrësit në projektet e veta të zhvillimit ndërton dhe zhvillon qytetin në të gjitha drejtimet e veta, por duke pasur qytetarin në mendje që t'i vijë në ndihmë të gjithë qytetarëve. Në këtë këndvështrim unë vi tek, po themi, tema kryesore, ose tek tema e bisedës që do të zhvillojmë me zonjën Irma, që është aksesueshmëria. Sa i aksesueshëm është qyteti i Durrësit, shërbimet publike të Durrësit, gjithçka që ka lidhje me këtë qendër të madhe urbane, sa e aksesueshëm është kjo për qytetarët? A është për të gjithë një lloj? A ka, po themi, një pjesë e qytetarëve që ndjen veten disi më të lëm pas dore? Pikërisht këtë gjë do të diskutojmë dhe do të nxjerrim në pah edhe, po themi, gjetjet që ka bërë Fondacioni së bashku me punën e zonjës Irma dhe çfarë duhet të ndryshojë në të ardhmen. Zonja Irma, bëra një hyrje ndoshta jo aq të shkurtër sa që mendoja unë. Por thelbi është aksesueshmëria. Ne jetojmë në një qytet, ndërtojmë në këtë qytet, por sa e mirë është kjo gjë që bëjmë për ne? Pra, sa të mira vjelim ne prej asaj? Apo këto gjëra që ne bëjmë na pengojnë, po themi, në të përditshmen tonë? Në këtë kuptim, aksesueshmëria, pra gjërat që ne bëjmë të na vlejnë ne ose të jenë për të mirën tonë, është domosdoshme? Është, po themi, ose më holl, a ka ky vend, ky shtet, ky shoqëri ku ne jetojmë, ligje, rregulla që gjërat duhet të jenë të aksesueshme për gjithë? Unë mendoj që hyrjen që bëtë, pavarësisht se ju mendoni që ishte e gjatë, mendoj që ishte shumë e saktë. Synimi i projektit ton ishte pikërisht kjo, që të shikojmë sa të shikojmë zbatueshmërinë e legjislacionit shqiptar në disa qytete të Shqipërisë, ndërto edhe Durrësi. Dhe synimi i këtij raporti, sepse në fund të këtij projekti ne ndërtuam një raport, synimi i këtij raporti ishte pikërisht që të listonim apo të bënim një kuadër të përgjithshëm të legjislacionit, i cili mund të them me siguri që është një legjislacion i mirë. Nuk mund të themi asnjëherë që është shumë i mirë. Asgjë nuk është perfekte. Po, sepse ka gjithmonë vend për përmirësime, megjithatë është një legjislacion shumë i mirë, i cili nëse do të ishte zbatuar ashtu siç është i shkruar, do të bënte të mundur që jeta e personave me aftësi të kufizuar në të gjithë Shqipërinë, por sidomos në qytetet e mëdha, nuk flasim për zonat rurale, e cila janë zonat rurale janë ka vështirësi akoma më të mëdha, që do të duhet një kohë shumë e gjatë që të përmirësohen dhe të shkojnë në nivelet e duhura, por edhe në qendrat e mëdha urbane, siç është edhe Durrësi, ka probleme jashtëzakonisht të mëdha. Personat me aftësi të kufizuar janë, jeta e tyre është shumë e vështirë. Të bëj një ndërhyrje. Pra, dy element, ne kemi legjislacionin e duhur, po themi, mund mos jetë perfekt, por e kemi legjislacionin e duhur që punët publike në këtë vend
të jenë të atilla, të bëhen në mënyrë të atill, që të gjithë qytetarët pas një dallim të jenë përballë tyre në mënyrë të një lloji dhe të aksesojnë një lloj. Absolutisht. Në 20 vitet e fundit janë bërë shumë përmirësime të legjislacionit shqiptar duke përfshirë aksesueshmërinë. Mungesa e aksesueshmërisë është një ligj tjetër, është ligji kundër diskriminimit. Mungesa e aksesueshmërisë që ne e shikojmë në jetën e përditshme, gjithandej është quhet diskriminim. Megjithatë, duke parë që kemi disa ligje që bien në realitet bien ndesh me njëri tjetrin, sepse normalisht jo vetëm institucionet publike, por edhe institucionet private e kanë detyrim aksesueshmërinë të përfshin elementet e aksesueshmërisë. Detyrimi fillon që në projekt, jo vetëm në zbatueshmërinë e projektit, por që në projekt, që nga prokurimet publike që bëhen me fondet me taksat tona, kryesisht ato që mendojmë në rastin tonë flasim shumë për bashkitë, sepse bashkia është një nga ato institucione që drejton, po themi. Që drejton dhe kontrollon dhe ka detyrimin për të kontrolluar subjektet private dhe subjektet shtetërore, institucionet shtetërore në momentin që bëjnë ndërhyrje në objektet ekzistuese dhe në momentin që kryejnë prokurime për ndërtime të objekteve të reja. Ky është një detyrim ligjor. Mungesa e zbatimit të përfshirjes elementëve të aksesueshmërisë përbën gjithashtu një mangësi në prokurimet me fondet publike apo me donator të tjerë dhe normalisht këto prokurime janë të pavlefshme sepse mungon një element i rëndësishëm i tyre. Është ndoshta edhe kosto shtesë për më vonë. Bravo, do me thënë kostot, në momentin që elementet e aksesueshmërisë vendosen që në projektim dhe që në zbatimin e këti projekti, atëherë do tjetë me thjesht se sa të bëhet një ndërhyrje më vonshme, e cila duhet të bëhet një ndërhyrje në infrastrukturë, do ketë nuk është vetëm problemi i bugjetit dhe kostove shtes, por është edhe problemi i modifikimit dhe përshtatjes të elementve që ndërkohë, të elementve të aksesueshmërisë dhe infrastrukturës që ndërkohë është ndërtuar. Ju e përmendët, nga një anë, po themi, është qyteti, shërbimet, infrastruktura, është çdo gjë. Nga ana tjetër janë qytetarët. Cila është ajo pjesë e qytetarëve, ju e përmendët, po themi, vut emrin, personat me aftësi të kufizuar, të cilët janë ata që përballen me vështirësitë më të mëdha, po mund të ketë edhe të tjerë, mund të ketë edhe moshë të tretë që ndoshta nuk kanë. Por le të marrim tani anën tjetër. Cila është ajo pjesë e shoqërisë? Cila është ajo kategori e njerëzve e cila përballet me vështirësitë më të mëdha? Po, ashtu siç e thatë edhe ju, projekti jonë është i përqendruar në aksesueshmërinë për personat me aftësi të kufizuar. Ky është synimi i projektit, fondacioni po ashtu është i fondacion që merret me të drejtat e personave me aftësi të kufizuar. Kështu që synimi jonë në këtë monitorim ishte pikërisht aksesueshmëria për personat me aftësi të kufizuar. Por kjo nuk përjashton një kategori, disa kategori të tjera të qytetarëve, siç janë për shembull personat e moshuar, shpeshherë ata kanë vështirësinë ecje, shpeshherë kanë vështirësinë kalim në rrugës, shpeshherë janë të detyruar të mbajnë një bastun apo një mjet ndihmës për ecjen, shpeshherë janë të vetëm, kështu që nuk kanë mundësi që të jenë gjithmonë të shoqëruar nga një person, nga një familjar. Në natë me fëmijë, në momentin që ju do të lëvizni me fëmijën tuaj deri në 2-3 vjeç, nuk e di deri në sa vjeç fëmijët përdoret karroza për fëmijët, është e pamundur në një pjesë të madhe të rrugëve që të kalosh, është e pamundur, nuk ka semafor. Vizat e bardha në pjesën më të madhe përveç faktit që nuk respektojnë dhe këtu shikojmë edhe përgjegjësinë e qytetarëve, jo vetëm të institucioneve. Është shumë anshme, po themi. Po. Kështu që bëhet fjalë për një shumë llojshmëri kategorisht të qytetarëve. Por gjithashtu të mos harrojmë, sepse ne mendojmë gjithmonë që persona me aftësi të kufizuar janë ata që aftësia e kufizuar i ka ardhur në lindje apo mbas një aksidenti, por ne duhet mendojmë që çdo kush nga ne mund të jetë me aftësi të kufizuar një ditë ose mund të jetë me aftësi të kufizuar për një periudhë caktuar. Mund të thyet një këmbë dhe do të na duhet që për një muaj, dy muaj apo katër muaj të kemi vështirësi në lëvizje. Mund të operojmë sytë dhe të mos kemi mundësi që të shikojmë.
Kështu që ne flasim për personat me aftësi të kufizuar, por kjo problematika e mungesës së aksesueshmërisë është I përket të gjithë popullsisë. Kam parasysh diçka. Fondacioni së bashku, po themi, ka një objektiv të vetin, ka një qëllim të vetin, ka një, po themi, fushë të vëmëtarisë të vetë. Dhe ka të bëj me faktin që ju e përqendroni punën tuaj tek sensibilizimi, tek mbrojtja të drejtave, tek nxitja për t'i respektuar ato më shumë, për t'ju hapur më shumë hapësira personave me aftësi të kufizuar. Ana tjetër, ne sot rjetojmë në një realitet që është pak ndryshe nga I shumë vite më përpara. Që do thotë, në Durrës dhe në Tiranë, po me që jemi në Durrës, flasim për Durrësin, qendrat urbane janë zmadhuar shumë. Dhe kjo kategori nuk është më aq e vogël sa ka qenë dikur. Do në është shumë e madhe. Do në duam po s'duam ne, mirë apo keq, nuk po I hym këtyre bisedave, po kategoria e njerëzve me aftësi të kufizuar është zmadhuar shumë, sepse Durrësi është 10 fishi asaj çfarë ka qenë 30 vjet më parë. Që do thotë, ata janë një grup njerëzish që nuk duhen lënë aq kollaj, po themi, në harres dhe po prapa një muri, sepse është një mur që kemi ndërtuar. Sa, po themi, puna juaj në fondacion, në përgjësi, por edhe me projektin që ju keni zbatuar, sa është mirë pritu nga ky komunitet? Po themi nga këta njerëz, sepse duan s'duan është I prek ata më shumë se ndoshta çdo kënd tjetër. Ka një lloj pritshmërie të mirë prej tyre, ka një bashkëpunim, ka një ndihmës, më pas do të pyes edhe për, po themi, pritshmërinë nga krau tjetër. si janë bërë ata palë në punën tuaj me sugjerime, me mendime, me nuk e di, me çfarë do lloj kontributi që mund t'i japin ata? Një pjesë e projektit, siç ju thash, ka të bëjë me monitorimin për aksesueshmërinë dhe pjesa tjetër e projektit ka të bëjë pikërisht me le të themi trajnimin e organizatave të personave me aftësi të kufizuar të qytetit të Durrësit në të gjitha qytetet në të cilat ne punojmë, po për flasim për qytetin e Durrësit, ka disa organizata të personave me aftësi të kufizuar në Durrës dhe gjithashtu individë të veçantë të cilët janë aktivistë ngrënëzorë shpesh në janë aktivistë, janë pjesë e shoqërisë civile. Ne kemi pasur një bashkëpunim fantastik me të gjithë komunitetin ose paktën me një pjesë komunitetit, po themi me përfaqësimin atyre. Me përfaqësimin e organizatave të personave me aftësi të kufizuar në qytetin e Durrësit. Mbështetja ka qenë maksimale. Ne kemi bërë një po ashtu një dokumentar I cili do shfaqej, por tani për shkak të Covidit edhe të kësaj situate, ideja ishte që të shfaqej në qendrën e qytetit, në cilën mund të merrin pjesë për sensibilizimin e qytetarëve. Personat me aftësi të kufizuar janë të sensibilizuar, sepse ata e jetojnë në përgjithësi. Jetojnë hallin e tyre, në korrizën e vet, don. Po, dhe duke parë edhe faktin që janë pjesë të shoqërisë tonë, do me thënë, personat me aftësi të kufizuar janë vlezër, motra, shok. Shumë drejt. Me thënë, është pjesë e kësaj shoqërie. Dhe ashtu si që ne të tjere, pjesa tjetër e shoqërisë, edhe ata paguajnë taksa, paguajnë detyrimet për bashkinë, kështu që përse ata nuk duhet të marrin shërbimet, ndërkohë që janë kontribues në të njëjtën mënyrë si pjesa tjetër e popullsisë. Dhe për këtë arsye, çdo ndihmë, çdo projekt, çdo iniciativë që merret për mbrojtjen e të drejtave të tyre, kuptohet që përfshirja e tyre është maksimale dhe impinjimi I tyre është maksimal. Dhe për, si të them, fakti që mbështetja është shumë e rëndësishme për njerëzit e lënë harres. Kushdo emisioni juaj, projekti jon, një punonjës ose I bashkisë, ose iniciativ tjetër, që mund t'i kushtoj pak vëmendje, që mund t'i përgjigjet pyetjeve të tyre pavarësisht se është detyrim ligjor dhe e drejta informacionit I jep të drejtën çdo qytetari të marrë informacionin e duhur nga gjitha institucionet publike.
pa bërë diferencimet të tilla apo diskriminimet të tilla. Megjithatë, situata është dhe ngelet shumë e vështirë për personat me aftësi të kufizuar. Ata përpiqen jo vetëm nëpërmjet iniciativave të tilla, po edhe individualisht, përpiqen të ngrënzërin, përpiqen të flasin me përfaqësues të institucioneve të ndryshme, përpiqen në ambientet e tyre atje ku punojnë, atje ku jetojnë, për ata që punojnë sepse kanë një vështirësi të madhe edhe për punësimin e tyre, po ky është një Ky është një aspekt tjetër që ndoshta... Përsi se ligji është shumë i mirë në drejtim të mbështypjen, po... është, ligji ekziston, është detyrim i institucionit publike... Një në gjithë të katër punojës duhet jetë... Person me aftësi të kufizuar, me gjitha të... Këtu jetojmë. Let mos e prekim atë, sepse është edhe ajo një plagë madhe që ka vështirësitë e saj. Por t'ju përgjigjë pyetjes tuaj, do thosha që ke personat me aftësi të kufizuar janë dhe përpiqen të jenë shumë aktiv. Në një pjesë të madhe të rasteve, aktivizmi tyre ngelet, nuk i shikojnë shumë frytet e aktivizmit të tyre, në një pjesë tjetër shikojmë që ka pasur ndryshime. Është një aksion, po themi, që është e vërtet gjithmonë. Që të zgjidhësh një problem, duhet ta njohësh problemin. Pikërisht. Dhe ju keni ndërmarrë projektin dhe në fund, po themi, çfarë doli? Kur them çfarë doli, çfarë vute re, cilat ishin gjetjet, çfarë vështirësish ka Durrësi, bashkia, gjithçka, përkundrejt, po themi, këtyre ekzigjencave të personave me aftësi të kufizuar. Ju përmendët faktin që një fëmijë i vogël me karrocë, prindrit po themi nuk dinë se ku ta shtyjnë sepse trotuaret janë të tillë dhe ky ishte vetëm një shembull, po shembuj të tillë kam përshtypjen ka pafund. Pafund, po. Do të thonë, çfarë gjetjesh nxorrët ju ndrit? Kush është problemi? Atëherë, problemet janë disa. Dhe pa tjetër se ti ishin aq kollaj. Problemet janë disa. Ne objekti i monitorimit, ne u përpoqëm që të jemi më konciz dhe për të nxjerrë në parë gjërat më të rëndësishme. Mm-hmm. Dhe duke parë që duke filluar nga qyteti i Durrësit, mm-hmm. duke mos shkuar në rrethina, duke parë që nëse përderisa qendra e qytetit, një qyteti kaq të rëndësishëm të Shqipërisë është e tillë, mund të imagjinojmë se si janë zonat rurale, kështu që kjo është e logjikshme. Objekti i monitorimit kanë qenë institucionet publike, institucionet kulturore, institucionet arsimore, ato shëndetësore, rrugët dhe trotuaret. Do ta filloja thjesht... Kogja, po themi, diapazon. Le të themi që janë ato aspektet të qytetit dhe të jetës komunitetit, të cilat frekuentohen më shumë nga qytetarët, të cilat kanë një rëndësi jetike për qytetarët, dhe në përgjithësi dhe në veçanti për personat me aftësi të kufizuar. Shkolla dhe shëndeti janë dy gjëra thelbësore. Do ta filloja nëse më lini pak kohë, do ta filloja nga rrugët dhe nga trotuaret. Në Durrës kuptohet që me tragjedinë e tërmetit, e cila ka prishur një pjesë të madhe të ndërtesave, shikojmë që edhe në ato ndërtesa, në këto ekzistuese kuptohet që në ato që janë prishur, shikohen që pavarësisht se do të jenë në shpresoj së shpejti për të rindërtuar apo për të rehabilituar, mungesa e elementeve të aksesueshmërisë qëndron gjithandaj. Siç thash, po filloj nga rrugët dhe në trotuaret. Janë bërë punimet për rrugën kryesore Aleksandër Goga në mos gaboj, që kemi mbritur ke sheshi për para bashkis, i cili është bërë një shesh i bukur, fantastik, interesant. Trotuaret janë zgjeruar, janë rregulluar, janë bërë rampa, në këtë trotuar kemi vënë re që janë bërë rampat, që lejojnë hyrjen dhe daljen e mjeteve të personave me aftësi të kufizuar që lëvizin me karrocë, për shembull, personave, flasim për personat me aftësi të kufizuar në lëvizje. Ndërkohë që nuk është menduar për semafor akustik, nuk është menduar për një kalim të lehtëshëm të rrugëve në kryqëzime të mëdha, ka disa rreth rrotullime në Durrës, që është një problematikë e madhe edhe për persona që nuk kanë asnjë aftësi të kufizuar. Jo për personat me aftësi të kufizuar.
Shpesh herë trotuaret, edhe pse janë të gjëra, shpesh herë mund të ndodhet një pemë në mes, që vështirë se mund të lëvizje, por shpesh herë që kjo ka një vështirësi më të madhe, kuptohet për ta riparuar dhe për ta modifikuar, por shpesh herë mund të jenë edhe të zëna nga tavolina dhe karriget e lokaleve, për shumë, kjo, të cilat janë biznese private që për të rritur fitimet e tyre zënë një pronë publike. Kjo është një problematik. Ndërkohë që vim tek i afrohemi qendrës së Durrësit edhe vim ke sheshi. Unë do përqendrohem ke sheshi. Liria më duke. Shumë sakt, shumë sakt. Sepse është sheshi dhe pastaj pjesa e Volgës. Sepse është, si themi, është pak zemra e qytetit ku janë bërë po ashtu ndërhyrje së rishtazi. Dhe kjo tregon më së miri pa kujdesin, mungesën e vëmendjes dhe ndoshta mungesën e informacionit të institucionit të cilat kanë aprovuar këtë vepër që është bërë, besoj nuk ka shumë kohë. Jo, pak vite do. Po. Atëherë, në këtë shesh, ne shikojmë që është aksesueshmëria për personat me aftësi të kufizuar në lëvizje është bërë, është parashikuar. Me gjithë se ka ullje dhe ngritje e cilat të kryon një vështirësit madhe në që se ti do jesh me një karotës dhe mekanike, jo elektrike, dhe në që se nuk ke di këtë tjetër që të shoqërojnë, ndërkohë që dhe personi që shoqërojnë ka vështirësin e vetë, sepse duhet të dish të manovrosh. Me gjithë atë këtu, te kyshesh, mungojnë të gjitha elementet e aksesueshmërisë për personat e verbër. Do të thosha vetëm një numër të parafërt, të personat me aftësi të kufizuar të këti komuniteti, të personat me aftësi të kufizuar me vështirësi në shikim dhe në dëgjim, dhe me vështirësi në eci janë më shumë se 4.000. Kjo shifër tregon që kjo pjesë e komunitetit e ka të pa mundur që të dali. E ka të pa mundur që të lëvizi. Ne po flasim për qëndrën e qytetit, ndërkohë që këta persona, këj komunitet, nuk jetojnë të gjithë në qëndrën e Durrësit. Absolutisht. Jetojnë, dhe fakti që ti duhet të dalësh nga shtëpia për të mbërritur në këtë qëndër, pengesat të fillon që po shpallatet. Po. Duke vazhduar pak monitorimin e këtij sheshi e institucioneve që kemi rreth rrotu, kemi bashkim. Mm-hmm. Bashkia e Durrësit është totalisht e paaksesueshme. Gjendja civile, zyrat e gjendjes civile janë të paaksesueshme. Do të thotë që një person me aftësi të kufizuar nuk ka mundësi, nuk mund të bëj kartën e identitetit për shembull, nuk mund të marrë një certifikat. Mendojnë që personat me aftësi të kufizuara në shikim e kanë të pamundur që të përdorin një Albanian. Patjetër. Kështu që duhet kanë patjetër dikë, po ata që jetojnë vetëm, që nuk ka një person i cili mund t'i ndihmoj edhe në gjërat më minimale, në kohën e pandemisë, në kohën e mbylljes, personat me aftësit kufizuar në shikim, nuk mund të merë një leje për të dalë, sepse nuk përdorin dot jelbenja. Duke e parë që në këtë nivel, që aty e shikojmë fillon, që po themi. Fillon barjera. Do me thënë kyshesh, ka që i bukur, i mirë projektuar e tjera, nuk ka asë një element për shtetëshmërie për personat e verbër. Me thëmë, personat e verbër nuk mund të aksesojnë këtë shesh. Vazhdojmë pak më vonë, bashkia, si që thash, është e pa aksesueshme, ndërkohë që është legislacionin shqiptar, i jep të drejtën çdo pjestari të komunitetit të bashkis, por ne po flasim për personat me aftësi të kufizuar, çdo pjestar të komunitetit me aftësi të kufizuar të marri pjesë në mbledhjet e këshillit bashkiak. Nëse ka dëshirë dhe nëse do që të ngrej problematikat dhe kuptoj që ky komunitet për dit apo për javë përpiqet që të kontaktoj dikë për të ngritur problematikat të ndryshme. Është e pa mundur që ata të aksesojnë në këshillin bashkiak, sepse e kanë pa mundur që të mbërrin në salën e këshillit bashkiak. Kështu që duke filluar që nga kjo, si që thash, zyra e gjendjes civile është e pa aksesueshme. Zyra për pajisjen me pasaportat të aleatit është e pa aksesueshme. Aksesueshmëria nuk është vetëm tek vendosjen e rampës
e cila shpeshherë vendoset edhe pa standarde, ishte është njësoj sikur të mos jetë, sepse nëse nuk respektohet pjesësia e duhur, gjërësia apo gjërësia, parmakët, materiali i cili i me cili ndërtohet në moment që është i rrezikshëm, është e pamundur që të ngjitesh. Do të thënë shpeshherë ne vërejmë edhe një, si të them, sa për të kaluar. Bravo. Do të thënë e kemi vendosur, është ligjërisht duhet ta bëjmë, e kemi bërë dhe nuk mendojnë që vërtet duhet ta bëni, po të gjitha këto element kanë disa parametra, të cilat janë të përmbledhura fare mirë, të dekretuara dhe të aprovuara nga një VKM e Këshillit të Ministrave, e cila kjo rregullore që është rregulloria për shfrytëzimin e hapësirave publike, është shkruar fare thjesht sa metra duhet të jetë, sa është hapësira, kush është pjerësia, çfarë materiali mund të ndërtohet. Në momentet që janë objekte ekzistuese, normalisht është pak më e vështirë për të bërë ndërhyrjen infrastrukturë, të jep edhe mënyra alternative në mënyrë që të bëhen ka mënyra të ndryshme, ka ca platforma lëvizëse për shumë momentin që nuk vjen dot rampat të ndërtuara, mund vendoset kjo platformë. Mund të kalojmë ke, me qënë se po flisim për aksesin në poliklinikën e qytetit Durrësit. Poliklinika e qytetit Durrësit, do më pëlqen që të kisha në një foto që t'ja u tregoja, ka një ramp, është shumë interesante, sepse ka një hyrje dytësore, ku rampa është e vendosur, por në ditën që, do shta ditë tjera nuk është e tjilë, po në ditën që ne bëm monitorimin, kishte një tavolin tek dera për para rampës. Dhe me thënë, rampa ekziston, por hyrja nuk është. Faktikisht është pa aksesueshme, sepse dikush nuk ka pas ditë ku me lën tavolinën dhe e kishte lën aty. Ndërkohë që vërtet ne mund të hymë në katin e parë, në hollin ambulancës. Po pastaj shkojmë dot më lart. Por shërbimet jepen në katet e sipërme. Në dytë apo tretë drejt. Kështu që personi me aftësi të kufizuar duhet që të ndaloj poshtë dhe mjeku të zbresi dhe ta kryej vizitën në një ambient të hapur. Domethënë, këto shërbime që janë shërbime jetësore. Bazike, nuk janë as luks, po themi. Bazike dhe jetësore për një person me aftësi të kufizuar, se duhet kemi parasysh që persona me aftësi të kufizuar kanë probleme të tjera shëndetësore të lidhura me sëmundjen e tyre apo me aftësinë e tyre të kufizuar dhe kanë një nevojë për një kujdes shëndetësor të vazhdueshëm në pjesën më të madhe të rasteve. Dhe në qoftë se institucionet shëndetësore nuk kanë marrë parasysh elementet e aksesueshmërisë për personat me aftësi të kufizuar. Në këto objekte, mund të imaginoni ju se si është në institucionet e tjera. Më rënë sy një fakt në përmledhjen e, po themi, gjetjeve të projektit tuaj. Ju nuk e kishit shtrirë, po themi, fokusin në subjektet private, por ama, objektet e kultit ishin pjesë po themi e vëzhgimit, nëse po e quaj kështu. Edhe objektet e kultit janë të pa aksesueshme. Domthonë që janë se ne i dimë jetojmë në këtë qytet. Domthonë, por pse kjo mungesë vëmendje ose nuk e di si ta them. Kjo është absurditeti më i madh. Kush beson në Zot mendon që janë gjithë barabartë përpara Zotit. Edhe të gjithë duhet të kenë mundësinë që të shkojnë, të falen apo të luten në objektet përkatëse të feve përkatëse. Unë do të avia objektet, ndoshta nuk shkojnë bashkë, por do t'i grupoja në këtë pjesë të objekteve që ne kemi parë si aktivitetet institucionet kulturore dhe institucionet e kultit. Po themi se... Sepse me gjithmonë nuk janë jetike, ama, nuk është si shërbimi shëndetësor dhe institucionet arsimore, të cilat janë themeli, janë më bazike se sa për hir të vërtetës i jetës së dikujt, por edhe aktivitetet kulturore dhe aktivitetet fetare janë pjesë e rëndësishme e jetës së një komuniteti dhe duke përjashtuar personat me aftësi të kufizuar, atëherë ne bëjmë një diskriminim të hapur, sepse
një teatr apo pamirësisht në Durrës të kohë fundit nuk janë dhënë shumë shfaqje, por në qoftë se do jepen apo një aktivitet kulturor, apo thjesht një aktivitet që do organizohet nga personat me aftësi të kufizuar në më falni po themi në skenën e në pallatin e kulturës. Po. Pallati i kulturës ishte shumë interesant, më thanë që e kanë hequr, po ishte shumë interesante sepse kishin bërë një kishin vendosur një ramp prej druri. Në një cep të pallatit. Po, kam përshtypjen që nuk është aq shumë praktike. Ishte e kalbur, praktikisht, dhe ishte vendosur para disa vitesh kur ishte bërë një event me donator të huaj dhe ishte vendosur provizorisht. A u vu provizorisht dhe kanë mbet aty? Dhe kishte ngele njëjta dhe normalisht ajo jo vetëm që nuk ishte aksesueshme, por ishte dhe rrezikshme. Sepse druri ishte kalbur, mbahej në një këmb shumë delikate, le të themi. Shufra hekur i gjithë. As hekur nuk ishte e gjitha dru. Totalisht munges vëmëndje dhe është pikërisht për balë bashkes. Në të njëtin vënd, kemi kishën dhe gjamin. Po. Një person me aftësi të kufizuar e ka të pa mundur që të shkoj të premtër në gjami të falet, të shkoj të djelen në mesh, nuk e dit të ketë të dëshirën për të shkuar edhe për të lutur për diçka, si që bëjmë të gjithë ne. Është e pamundur. Do me thënë, edhe objektet e kultit, personat me aftësi të kufizuar i kanë lënë harres. Ty pyes diçka. Shkollat, pavarësisht se ndoshta fëmijët mund ose të pa e kthejmë tashin çështje numrash edhe nuk është se më pëlqen ai shumë, po s'kemë ç'bëjmë. Po themi, numri i fëmijëve me aftësi të kufizuar është i vogël. Për fat mirë. Ndoshta jo, po jo aq sa. Po megjithatë, shkollat gjithsesi e kanë, po themi, detyrimin që të si unë kuptoj shkollat që janë ndërtuar 40 vjet përpara, po këto shkollat e reja që po ndërtohen nuk ka aksesueshmëri. Që ta bëjmë, ta themi shpejt edhe saktë. Nuk ka aksesueshmëri. Në shkollat të cilat ne kemi monitoruar, aksesueshmëria mungon që në hyrjen e saj, që në rampën e hyrjes shkollës. Shkollat, në që se kini parasysh, paka shumë janë të gjitha njësoj, kanë disa shkallë hyrse në fillim, nuk ka rampa. Nuk ka aksesueshmëri në katet e sipërme të shkollave. Unë jam juriste, kështu që nuk më takon mua të futem në këtë aspekt, por me gjithatë nga studimet dhe nga eksperiencat e vendeve tjera dhe nga gjetjet që ne kemi bërë, ka mënyrë alternative për personë, ashtu si shkollat, ashtu dhe biblioteka. Biblioteka e qytetit e Durrësit, për shumbu, është totalisht e pa aksesueshme. Dhe është e gjitha e lidhur me dijen. Një person me aftësi kufizuar mund të përshtatet në klasat që janë në katin e parë, për shumë. Po. Me gjithatë dhe kjo është shumë e vështirë, sepse duhet që të përshtaten të gjitha klasat në të cilat ndodhet një person me aftësi kufizuar. Kështu që shkollat vazhdojnë të jenë të pa aksesueshme. Një munges tjetër shumë të madhe e gjejmë në transportin publik, që ka lidhje me shkollat. Pra ndaj e lidhë me të, sepse për të vajtur në shkollë, jo të gjithë kanë makina private, jo të gjithë kanë mundësi që të shoqërohen nga një pjesëtar i familjes, sepse i bie që të mos punojnë prindrit, njëri nga prindrit, ndërkohë që gjendja ekonomike e personave me aftësi të kufizuar në përgjithësi është shumë e vështirë. Nuk është, po themi, ndër më të mirat. Nuk është ndër më të mirat dhe duke penalizuar po ashtu njëri nga prindrit që të punojë sepse duhet kujdeset për këtë person, mendoni se sa shumë vështirësohet jeta e tyre në aspektin ekonomik. Për të mos folur për atë psikologjik, social e tjera e tjera. Do me thënë, transporti publik është një problem tjetër i madh në qytetin e Durrësit, sepse mungon totalisht aksesueshmëria. Dhe në ato autobuza në të cilat ka një ramp. E drejt, sepse një pjesë po themi autobuzve, se kjo është çështje mjeti, do mjetet po themi që janë pak më moderne, pak më të mjetet e kanë pa atë pajisjen që kanë pajisjen, rampën që. Do thënë të drejtën punon as punon, pastaj është çështje tjetër, po. Rampa punon, por nuk vihet në punë. Dhe ky është një aspekt tjetër që kërkon një sensibilizim dhe një ndërgjegjësim të gjithë shoqërisë. Ndërkohë që duhet të jem normalisht detyrim për punonjësit e transportit publik.
Ne kemi hasur raste, ka pasur personat nga komiteti personave me aftësi të kufizuar, të cilët na kanë dhënë informacionin për një rast vitin që shkoi, për shembull që një djalë I vogël duke pasur të pamundur shkuarje në shkollë, la shkollën. Sepse normalisht transporti është gjëja më e rëndësishme për të aksesuar, për të shkuar në spital, për të shkuar në shkollë, për dalje për jetë sociale etj. Pjesa juaj e plazhit që është një pjesë fantastike. Po, që është më afër, po themi. Është e paaksesueshme për personat me aftësi të kufizuar, sepse transporti publik është I paaksesueshëm. Kështu që edhe kjo natyri, kjo bukuri natyrore, Ngelet e pashfrytzuar nga personat me aftësi të kufizuara. Me thënë, një banor I Durrësit, I cili një ditë të diele mund të dojë të shkojë pranë detit, një person me aftësi të kufizuar nuk shkon dot. Qenë ka më zi se që kisha menduar unë. Pavarësi se jetojmë çdo ditë në... Me gjitha të, ka mënyra zgjidhje? Dhe manë, Ka, ata që duhet I zgjidhin janë të tjerë, nuk jeni ju, nuk jam ndoshta as unë, por ju ofroni alternativën, bëni, po themi, rekomandimin, ose nxirrni një konkluzion, ka mënyrë zgjidhje? Po, në rastin e qytetit të Durrësit, ne mendojmë që zgjidhja është, shpresojmë që të jetë më e afërt dhe më e prekshme. Për faktin që po bëhen investime rishtazi në qytetin e Durrësit për shkak të tërmetit. Dhe ky është momenti I duhur që institucionet publike, si ato vendore, si ato qendrore, të ndërgjegjësohen dhe më në fund të kenë vëmendjen e tyre në përfshirjen e elementeve të aksesueshmërisë në rindërtimet. Dhe në riparimet apo rehabilitimet e ndërtesave. Zgjidhje ka, zgjidhje ligji, vetë ligji jep, shikon, do më thënë, na tregon se si të gjejmë problemin dhe cila mund të jetë zgjidhja. Zgjidhje natyrisht që ka, është, nuk ka shpenzime buxhetore, sepse kuptohet që është edhe një problem është edhe çështje e drejtë. Nuk ka ndonjë shpenzim buxhetor të madh për të vendosur në momentin që bëhet projektimi, për të vendosur një ramp, për të vendosur një shiri drejtues, për të bërë dyert me gjërsin e duhur, për të bërë ashensoret me gjërsin e duhur, për të vendosur një, ndoshta jo një ashensor në shkolla, sepse kushtet apo kostot janë të mëdha, po mund të ketë një platform lëvise, mund të bëhen, të adaptohen klasa në pjesët e aksesueshme, të shkollave, mund të bëhet trajnimi I mësuesve, trajnimi I të gjithë operatorve apo punonjësit të administratës publike që punojnë me personat me aftësi të kufizuar. Ne në kuadër të projekti kemi bërë denoncime si letra, ankimime tek komisioneri kundër diskriminimit, I cili ka qenë shumë aktiv dhe edhe për bashkinë Durrës kemi bërë dhe bashkit kanë detyrimin që të përgjigjen kuptohet. Komisioneri merr masa ose bën një masa masa që mund të jenë financiare dhe masa po dhe kanë proceduar edhe me gjoba. Megjithatë është sido që tjetë është sensibilizim. Çfarë do lloj gjëje që ne të bëjmë edhe ky emision, edhe një takim në bashki, edhe një ngritje zëri ku shkojmë ke posta për të kryer një shërbim, të mendojmë edhe për atë person me aftësi kufizuar I cili do të hyjë 10 shkallë në Durrës shkojë deri. Jo për vetë shkallëve, po edhe sporteli është I lartë. Do me thënë që këtu ne shikojmë diskriminim të jashtëzakonshëm sepse ti nuk je në të njëjtin nivel me personin që ti jep informacionin. E ke të pamundur që të flasësh, të duhet gjithmonë dikush që të të përkthej apo të të përçoj informacionin që të japin apo të bëjnë pyetjen që ti do të bësh. Megjithatë unë mendoj që sidomos për qytetin e Durrësit kam shumë besim që me fondet të cilat janë alokuar tani për rindërtimin do të kenë një përmirësim të madh. Bashkia është ka qenë shumë bashkëpunuese
dhe kam premtuar, e zotuar, që do të ketë parasysh dhe do të, do me thënë, kur të bëjnë monitorimin e punimeve tjera, institucionet cilat janë përgjithshme me to, për to do të kemë parasysh këtë aspekt. Ne shpresojmë që do tjetë ashtu. Edhe unë pikërisht këtu po kapem, te këto 2-3 po themi gjërat e fundit që ju theksuat, faktin që jeni optimiste dhe faktin që shpresoni. Dhe faktin që qoftë edhe ky emision, qoftë edhe puna juaj si fondacion, qoftë edhe ai projekt të shtojmë nga një tull. Ashtu është. Në murin që gjërat fillojnë edhe të lëvizin. Unë gjithmonë jam i mendimit që nuk ka gjëra shumë të rëndësishme dhe gjëra më pak të rëndësishme. Gjërat janë të rëndësishme secila në rëndësinë e vet. Plotësisht dakord. Dhe ndoshta do të në një të ardhme jo shumë të largët. Ta afër shpresoj. Mund Durrësi të mund të mos jetë ky që është. Ndoshta me këtë unë ju falenderoj që ishit në studio. Ju falenderoj për këtë bisedë që bën. Kam përshtypjen që ishte bisedë e mirë dhe zbuluam diçka. Pavarësisht sa ajo që zbuluam nuk ishte fort pozitive, por po thjesht tham atë që shikojmë. Nxisim ndoshta zgjidhjen me sa do pak që kemi mundësi. Gjithsesi, edhe një herë ju falenderoj dhe në të ardhmen ju mirpresim përsëri. Faleminderit juve. Të nderuar teleshikues, këtu ndahemi bashk deri në emisionin e javës së ardhshme. Natën e mirë.